Mirëmëngjes, Zezi. Si u zgjove sot? Mirëmëngjes. U zgjova herët dhe jam plot energji, sepse mbrëmra është të flej herët. Të flesh herët është shumë e rëndësishme për të pasur energji gjatë ditës. Shumë mirë. A je gati për të mësuar shkronjat sot? Sigurisht që po. Jam shumë i emocionuar. Si në shkojmë të do mësojmë sot? Atëherë, hajde le të shkojmë drejt kopshtit magjik dhe do ta zbulojmë së bashku. Në kopshtin tonë në ngjyra dhe të luajnë me shifra. Lule e gjelbër sa do të mësojnë, shkronjat të gjitha le ti numërojnë. Nga Atex bletët fluturojnë, fëmijët me kujdes i mësojnë. Numra në qell, shkruan me mjalt, letrat dhe shifrat bëhen një vals. Le të qajnë qdo lule, fëmijët që shinë si zogi pyllit. Në shto loj një këngere, shkronjat dhe shifrat dhe do t'i mësojnë. Përshëndetje, Zezi, mirë se na erdhe. Si të shkoj fluturimi sot, a vurere diçka interesante? Gjatë fluturimit për këtu vëreta se natyra kishte ndryshuar shumë. Kur dimri largohet dhe dielli fillon të ngrohtë tokën, diçka magjike ndodh. Lulet fillojnë të çelin njëra pas tjetrës. Ato ngjajnë si buzëqeshja e natyrës, me ngjyra të ndryshme, aroma të këndshme dhe forma të veçanta. Disa nga lulet e para që shfaqen janë bërziloku, manushaqet dhe lule deleja. Ato janë shumë të guximshme sepse dalin edhe kur ende ka pak borë. Lulet nuk janë vetëm të bukura. Ato ndihmojnë pletët, fluturat dhe insektet të tjera të gjenë ushqim. Ato gjithashtu ndihmojnë në përhapjen e farave që sjellin jetën e re. Disa lule hapen vetëm ditën kur ka dritë dhe mbyllen natën, sikur flenë gjumë, ashtu si edhe ne që shpërlodhemi gjatë natës. Shumë interesante, Zezi. Është mirë të kemi njohuri për natyra. O, Zezi, më duket se lulja është gati të na tregojë shkronjën e re. Hajde ta shikojmë nga afër. Shpresoj të jeni edhe ju gati, fëmi. Ja ku është shkronja jonë e 6, shkronja D. Shkronja dhe? E për çfarë mund ta përdorim këtë shkronjë? Le të therasim librin e diturisë që të regjistrojmë informacionet dhe të zgjerojmë diturinë në kopshtit për të gjithë. Libri i diturisë, kemi nevojë për ty. Tani, le të mbajmë shënimet. Sot lulja magjike na shfaqi shkronjën D. Më tregoni ju tani se çfarë duhet të shkruaj. Shumë e saktë, së pari e shkruajmë shkronjën D, të madhe të shtypit. Kjo është shkronja D, e madhe e shtypit. Më tregoni çka duhet të shkruaj tani. Shumë bukur, shkronjën D, të vogël të shtypit. Kjo është shkronja D, e vogël e shtypit. A mund të më tregoni se për çka i përdorim shkronjat e shtypit? Mrekullueshëm, me shkronjat e shtypit shkruajmë libra e gazeta. Përveç shkronjave të shtypit, kemi edhe shkronjat e... Shumë e saktë, shkronjat e dorës. Po për çka na hyn në punë shkronjat e dorës? Pikërisht, për të shkruar me dorë. Atëherë, le të shënojmë shkronjën D të madhe të dorës. Kjo është shkronja D, e madhe e dorës. Dhe në fund, ta mbetet të shkruajmë, më ndihmoni pak edhe ju? Po, shkronja D e vogël e dorës. Kështu e shkruajmë shkronjën D të vogël të dorës. Tani i regjistruam shkronjat në librin e diturisë. Përshëndetje, Zezi, kam përgatitur një dhuratë për ty. Kur të shkosh në shtëpi do ta gjesh para derës. Oh, faleminderit shumë dhurata. Po për çfarë arsye më ke përgatitur një dhuratë? Sepse kohët e fundit je treguar shumë i angazhuar për kopshtin magjik.
Kështu që mendoa se një dhuratë do të motivoj edhe më shumë. Je shumë e vëmendshme dhe më gazove shumë dhurata. Tani nuk më pritet të hap dhuratën që më ke përgatitur. Dëgjova nga larg se po mësoni shkronjën dhe. Me shkronjën që fillon edhe emri im, dhurata, si dhe fjala dhuratë që përgatita për ty. E pas ke dëgjimin e mirë, ju dhelpra jeni të njohura për dëgjimin e avansuar. Interesante, edhe fjala dhelpër fillon me shkronjën D. Dhelpra dhurata që dhuron dhurata. A mund të na tregojsh pak për fjalën dhurat? Sigurisht, dhuratat janë gjërat që i japim dikujt për t'i bërë të lumtur, një shenjë dashurie dhe mirësie. Mund të jenë në lodra, libra ose gjëra të vogla që tregojnë vëmendje për të tjerët. Është shumë e vërtet, edhe ti kur më tregove se më ke bërë një dhuratë, unë shumë u gazova. Jeni shumë të suksesshëm miq. Ju sapo i shpjegua të gjitha gjërat rreth shkronjës D. Po tani çka duhet të bëjmë? Tani duhet të therasim librin e famshëm, librin e diturisë. Po, fëmi, a jeni gati? 1, 2, 3. Të gjithë së bashku, libri i diturisë. Kemi nevojë për ty. A jeni gati për të mbajtur shënimet? Fëmi, më tregoni fjalën e parë që theksuam. Dhurata, shumë e saktë. Le ta shkënojmë. D, U, R, A, T, A. Ja ku na krijoi libri një foto nga dhurata. Po fjala e dyta ju kujtohet? Shumë mirë, dhelpra. Kafsha jone pyet. Le ta shkruajmë. D, E, L, P, R, A. Ja dhe në foto nga dhelpra jone e bukur. Fjala e tretë ishte po ashtu fjala dhurat, si dhe emri i dhelprës tonë. Pasi që atë e kemi shënuar pak më lart, do të vendosim vetëm një foto. Mendoj se i shkruajtëm të gjitha fjalët. Tani mund ta mbyllim librin dhe kushdo që dëshiron të mësojë shkronjën dhe mund të therras librin ton të çmuar. Shumë interesante dita e sotme. Tani do ikin në shtëpi, sepse nuk më pritet fare të hapi dhuratën që më ka bërë dhurata. Mirupafshim! Mirupafshim Zezi, mirupafshim dhurata. Mirupafshim! Në kopshtin magjik me lupa në përduar, leta Zezi dhe dhurata po kërkojnë. Ku janë shkronjat, pyet dhurata me zë. Ne jemi detektiv, do t'i gjejmë ato. Shkronja dhe po fshihet pas një luleje të madhe, por dhuratës nuk i shpëton dot. Hape lupën Zezi, gjejmë edhe më shumë. Çdo shkronjë të alfabetit në do ta zbulojmë. Detektivët e shkronjave, Zezi dhe dhurata në kopshtin magjik, çdo sekret po e zbërthejnë. Me lupa e kënd, shkronjat po zbulojnë. Një aventurë plot ngjyra, ata po kalojnë. Detektivët e shkronjave, Zezi dhe dhurata në kopshtin magjik, çdo sekret po e zbërthejnë. Me lupa e kënd, shkronjat po zbulojnë. Një aventurë plot ngjyra, ata po kalojnë. Ja një shkronjë tu, ja dhe një atje, një numër poshtë dhe një pak më lart. Dhurata qesh, Zezi fluturon me gas. Detektivët e vegjël po zbulojnë çdo shkronjë me pas. Detektivët e shkronjave, Zezi dhe dhurata në kopshtin magjik, çdo sekret po e zbërthejnë. Me lupa e kënd, shkronjat po zbulojnë. Një aventurë plot ngjyra, ata po kalojnë. Detektivët e shkronjave, Zezi dhe dhurata në kopshtin magjik, çdo sekret po e zbërthejnë. Me lupa e kënd, shkronjat po zbulojnë. Një aventurë plot ngjyra, ata po kalojnë. E ata po kalojnë. No, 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 no. No, no.
Shkronja një mister, shdo numër një thesar, zezi dhe dhurata mitjësi që kur nuk resht.